É que está espalho o teu pentam, ela é o que está treco, o senhor liga me chama cabo. Ani, ani, nós temos lá em dia, sem que nidam ver, sem lá na nos próprio do é que já os do meio de. Acho que malcum, acho que parzonam pela mente, ai te lhe ofendam dobra. Ash ki barzanam pe ahmeti, ay tili efendam nana. Kafam peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem, lar bi rahmeti tallahu koftay geri, teyzilyen zoyt brindri teti pleçni, abayin zanirani tet brindri teti apon yöri brendyre, e pastay brindri teti nuk bohan shaktar, qoftalın yöri brendyre nese kan zancal, që ajmë në futën gjenet për hatër dhe për hirë të respektë të malë që a ka po prinderve të ti. Ishme një para di viteve në haqë, edhe njani prej atinve që i ka morë, pjesë në pajtimin e gjaqave në Kosovë, e pyta dhe i thashë, që në ndodhi dhe pajtim, ka qenë ma tragik që ju ka prekë ma shumë, edhe në laj dashër që kam tha, tha o Allah, rasti dhe pajtimi që në ka prekë gjithë dhe ma shumë, ka qenë rasti i Libjanit, kur kemi qenë me një shtëpimi pajtu dhe njërë, a e dim kanë me pajtu nanën me gjallin, 14 vjetë me një oborë, nana dhe baba, nana dhe gjallin nuk kanë forë, kjo ishte tragedia me e madhe që nga ka trëndim, nana, nana dhe baba me një oborë, 14 vjetë me rap, ka pas nevoj me shku delegacion, me i pajtu di gjache, me i pajtu gjallin me nanën, kjo nuk është një, kjo është duke ushtu për dit, për shkak se kemi arru respektin e prindve, e kemi arru në hakin e tire, i kemi arru të mirat e tire, i kemi arru lotët e tire, i kemi arru mundet e tire, bashk për këta, Allah u ka zbrit ajete. Dhe të në thahë pasë së oqen dhe i vjen vdekja atina duke që nane atina qalë dhe kumë ati e tërgën dike të këj gamberi sallallahu aleyhi wa sallam ja Resulullah purim është në këdi është nuk edhe në shpirtu dhe këj gamberi aleyhi sallam e tërgën Bilalin, Suhejbin dhe Amarin të tre sahabi dhe qëkani taj njeri që në që është punë atina dhe kujton një shahadetin, kujton një shahadetin, kujton një fjallën la ilahe illallah, sepse i cili fjallë fundit e tina është la ilahe illallah, ka për të hyrë në gjenet, të tre sahabi, shkojnë në fatë të familja, e ati personit arkames, afrohen të krytë tina, të shrati tina, poja kujton fjallë la ilahe illallah, ju ka për qitur poja, nuk për mundet me thanë, pas shpirti nuk pëjten dhe i këvejnë të pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam dhe i tregojnë Resulullahi sa i diqka ka nuk për mundet me shqiptu shahadetin po dhe shpirti nuk pëjten është një gjendje shumë të ram pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam dhe të pëtni ata pëtni dikën prej familjes tina a i ka për ndërgjall i thojnë poja Resulullahi
e ka një nam gjallë dhe cila është plak dhe shtyrë një mosh dhe shka një asaj plak edhe bëh një selam për dhirë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam ose e jate unë e nëse nuk mund është me akë po mi unë të ti dhe kur i tregojnë plakës plaka dhe tjo vallah nuk muj me lanë pejgamberi në ardhë por unë e kam hak me shku të pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam e mërë shakën dorë dhe të qysh në i shakë me nëzirë shkën të pejgamberi aleyhi sallatu wa sallam për ditur fare se për tjerë pejgamberi se qka kam dodur qka ka për të pytur dhe pejgamberi aleyhi sallatu wa sallam i thënë e kjetin një tjetë me emrë në lëkame dhe të poja Resulallah dhe qka thut i qysh është djallit dhe djallim falë namaz jetë zë qatë aqirën ka pun të mira por unë jam me hidruar të i birit tim por unë jam me hidruar të i birit tim por unë jam me hidruar të i birit tim sepse birit me ka dashtur unë më shumë se sa mua sepse birit me ka respektuar më shumë druar se sa mua dhe unë jam lutur kundër tina dhe nuk jam bëj halal pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam me i thët bidalit qka me rrit të tru dhe pimi këtu thët pëse ja Resulallah thët ta kallë mal kamen nana shkef thët qysh ja Resulallah me kall me ma kall dritën e syve lëskën e zemrës nuk e tjenu në prezent thët më mirë jo ke me kall në këtë dënja se sa më kall në ahire dënimi kësaj dënjaj është me i le se sa dënimi i botës tjetër Allah në arruaj dhe tja Resul Allah nuk më i me pa birin tim nuk jo kallon dhe të atërë prapën një halal atërë prapën një halal dhe në në shkretët halal i kohë tja Resul Allah dhe të të nëtë të pika mirë nëse nuk jesin qëp mu kam më marrë shpallja, kam më marrë vesh dhe tja Resulallah me zemë ja bona halal atër pejgamberi dhe të shumë dhe ti shkën i dhe këshërnë atërë qka është punë e tina dhe shkoj dhe ja kujtojnë shahadetin dhe bjen shahadet dhe bjen la ilahe illallah dhe i të shpirti dhe vdes na tregon një hot i cili gjindën në Arabin Saudite dhe tregon thot një natë prej nandëve, ka një plakë më ka trokit derën, edhe kur e hapa, e pashtë tre vajza e kishte me veti, po qanë, sa po mund po qanë, pithëm valë, oj loke, oj nanë, qka keci po qanë, ah, më rapirë, qka më ka bo gjali, ka qenë gjali e më që bëhëve ja ti pa të dhe, ma pa të lonë një tim, për ta kam nejë dhe s'kam bardu, ata për atë, për ata jam kujdes, tha du Allah me me pas trupin ma vi ma ka bo gjelje tha mos me pasar mare e kishtë është palu trupin tem edhe ju kishtë të regu se gjallim qka m'ka bo edhe sot është ajtiri me këto fmit e vogën mas ju martu m'gjiti për shpijës dhe mla këto janë ata njës të cilët e kanë haru hakin e Allah edhe e kanë haru hakin e pride njani prej trive u martu por sa u martu dhe e prum nusën e ati në shtëpi filloj nusja e ti me qitë shkelmi dhe mi thonë se nana jote nuk ashtë nane ndërshme ajo shumë flian po shlan edhe një ditë prej dhe e mund nane në vend dhe qiti në mal dhe u këti prej mali me liru dhe e me apo qefi nusësëve e pasi që u këti duke anë shtëpi i rapi shmoni i rapi shmoni qka vepraj dhe u këtite për pjetë të nana nana ishte raskapitur e lodhëm nana ishte shumë e plak edhe kur e pa gjallin e vetë nuk e njofti edhe kje uli kokën të nana dhe shkoj e nana i thoi kje o bir a e mos e ki fa një gjallë që këne ka shku se po frikna dhe një uk dhe një uk ju dhe një uk me ha nana kujton të për gjallin a gjalli e pa qip në ndër në mak format e mësë respektu të pridrit janë të shumë ta janë të shumë ta me hidru pridin me aftyë pjallet pridrit me ngritë zanën ma shumë se pridrit
me i kesh për ndrit në prezenca për dikun tjender, me i rrah për ndrit, me i thonë për ndrit shuzet i nuktin, e Allahun arruajt me mbyt për ndrit. Për ndi është jeshilja dhe spukurimi, i odes, i shtëpis, i ati vendi kurrin, me gjithë në fnin e tina, dhe gjithët dhe mundin që e ka, ajo është bërë që ti malë, ajo është të kurse një qeshme, e cila pikon pandër prej, e cila pikon pandër prej, sa ti kesh për ndrin dë shpia, ke se vokë të malë, të Allahu azzawajal, dhe ke me lët, me fituar gjenetin, me emrin Allahu të bareke o të ala. Ani, ani, nashte, lajdi, emsem, keni, dan, vet, بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لم فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا Të ndërruar vëllezër, kishim nderin dhe kënaqësinë që sot kishim një ditë speciale me Shefqet Krasniqin, Sadullah Bajramon dhe Atem Ramadanit që në ndërgonë sot. Zotë ju shërbjet, u alhamdulillah, u alhamdulillah, u alhamdulillah, u alhamdulillah.